Shumë rus kanë dalë kundër agresionit në Ukrainë. Biznesmeni I njohur rus, Alex Koneakin, ka premtuar se do t'i jap 1 milion dollarë për kokën e Putin. Ai ka bërë një postim në rrjetet sociale ku shprehet se shuma do të shkojë për këdo oficer policie që merr guximin dhe shkon të prangos presidentin rus. Un premtoj t'i paguaj 1 milion dollarë oficerëve të cilët duke respektuar detyrën e tyre kushtetuese të arrestojnë Putinin si kriminal lufte sipas ligjeve ruse dhe ndërkombëtare, shkroi Koneakin. Biznesmeni që jeton në SBA ka ndar foton e Putin në një poster të perëndimit të egër me mbishkrimin kërkohet I vdekur ose I gjallë. Por postimi më pas është bllokuar nga Facebook dhe biznesmeni ka bërë një tjetër postim ku I thekson se oferta e tij është ende në fuqi. Putin nuk është presidenti I Rusisë, pasi erdhi në pushtet si rezultati I një operacioni special të hedhjes në erë të objekteve në Rusi, pastaj shkeli kushtetutën duke eliminuar zgjedhjet e lira dhe duke vrarë kundërshtarët e tij, tha ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.